Unë mendoj që zgjedhjet në Partinë Demokratike kanë pasur probleme, kanë qenë zgjedhje të cilat për mendimin tim do duhet ishin më të orkestruara, më të organizuara. U zgjodh Këshilli Kombëtar ashtu siç u zgjodh, duke u fryr si mekanizëm, po themi, apo organi më i lartë midis dy kuvendeve në atë që quhet Parti Demokratike. Unë që në kryetëherë se kam shprehur që ne nuk kemi Partia Socialiste, që duhet kemi patjetër një kryetar të Këshillit Kombëtar, i cili nuk udhëheq asgjë, pra nuk dihet se çfarë roli ka kryetari i Këshillit Kombëtar, vetëm se thret mbledhjen dhe bën në një farë mënyrë konferencierin e mbledhjes. Pra mbledhemi në Këshill Kombëtar, ai flet mirëdita dhe ja kalojmë fjalën kryetarit të partisë. Pra në rast se ka detyrën e një speakeri, unë mendoj që mund ta bënte fare mirë një gazetar ose kryetari i partisë mund ta marr vetë fjalën. Kështu që në një farë mënyrë më duket si një kopje e Partisë Socialiste fakti që Partia Demokratike duhet të kishte një kryetar të Këshillit Kombëtar i cili nuk ka asnjë lloj roli, duhet thënë. E këtu nuk e kam me emrin e atij që u zgjodh, apo me atë që ishte më përpara. Flas për postin në vetvete që më duken pak reminiscenca. Pra, Partia Demokratike ka Këshill Kombëtar dhe organi më i lartë është kryetari i partisë, pra. Kështu që qen kryetarës nuk kam qenë dakord për këtë. Natyrisht që mund të shpiken vende për t'i dhënë një post dikujt, por besoj që ky nuk është rasti.